Një grup punonjës që të Ministrisë e Turizmit dhe Mjedisit dhe institucionet në varësi kanë zhvilluar një aksion pastrimi në zonën turistike të Kepit të Rodonit. Ministri Klosi tha se kushdo që shkatron Mjedisin do të përballet me forcën e ligjit, ndërsa u bëri thirrje institucioneve lokale dhe atyre qendrore që të bashkërendojnë punën për eliminimin e fenomenit shkatërrues të ndodhjes Mjedisit në pikat turistike. Sot jemi nëpër plazhet e Shqipërisë për dëshmuar dhe fillimin e sezonit turistik, i cili siç e kemi paralajmëruar do tjetë shumë më ndryshe nga pikpamja e vizitorve, shumë më ndryshe nga numri turistëve dhe shumë më tepër turistë pritën këtë vit, por pashu dhe mekanizmat e institucioneve ligj zbatuese, përsa e përket zbatimit ligjit edhe respektimit të kriterëve mjedisore do tjenë të pa tolerueshme. Ndërkohë, aktivistët e shoqërisë civile janë shprehur se Shqipëria është ndër më të ndodhurat në Ballkan dhe duhet zgjuar ndërgjegjje qytetare për parandalimin e këtij fenomeni, pasi ka kosto të rëndë për turizmin. Arksioni u përqendrua në zonën bregdetare për rreth Kalasë Rodonit, vend historik dhe turistik. Ndërkohë, grykderdhja e lumitishëm me impakt të drejtpërdrejtë mjedisor në këtë zonë vijon të mbetet burimdotje nga mbetjet urbane dhe spitalore të Tiranës dhe Krujës dhe zonave të tjera të banuara që derdhen në këtë lum.